Nisim programin e drekës edhe për sot. Me mua në studio është deputeti i Partisë Demokratike Njerazi, nën kryetari i kësaj partie, zoti Luciano Boçi. Mirë se erdhët. Kënaqësi të jemi së bashku. Po e nis me një pyetje njerëzore, cila është gjendja juaj shëndetësore sot, se e di që në protestën e fundit patët një sulm të drejtë për drejtë me gazin lotësielës, kështu? Po, e mirë, e nesër mja kisha ato problemet e veta, siç janë pasojat që vinë edhe nga gazi lotësielës, apo ato spraj që na i hedhin në mënyrë të drejtë për drejtë, por mirë, jemi entuziast, ka protest tjetër, do përballemi dhe do vazhdojmë drejt. Po si ndodhi incidenti, zoti Boçi? Pra ju erdhi dikush drejt për drejt, ishit pjesë e turmës, ç'a ndodhi? E çuditshme, ka ndodhur paralelisht me ngjarjen me zotin Mziu dhe në fakt unë isha në krahun tjetër dhe tentova që të arrij pikërisht veprimin e zotit Mziu për të tërhequr protestuesin që rrethuan 10 polic, cilit i morën dhe flamurin, se ka një spekullim shumë të madh me atë videon. Cilin flamur? Flamurin që gjoja pastaj ishte në bulevard dhe u morë nga polici. Flamur mbajtësi u arrestua dhe i hoqën flamurin, por nuk është kapur nga kamerat. Ky moment, sepse është ai djali që arrestohet, për cilin ndërhyn zoti Mziu dhe për cilin u nisëm dhe ne dhe unë të ndërhyja dhe unë mora pastaj blokimin nga pjesa e krahut dhe dikush nga këto spraj hedhësit e lumtur të policisë e drejtonte dhe nuk e ndante derisa e zbrazi gjithë, megjithëse unë kisha për momentin vendosa maskën, shqyqyr që kisha maskën dhe shpëtova nga pjesa e syve, por kuptohet pjesa tjetër pastaj pati efekte, sepse ajo efektet i ka edhe më vonë, 2-3 ditë më vonë. Kjo ishte situata, por bërë mirë që më ngacmove për sqaruar atë çështjen e pjesës flamurit. Ai që mbante flamurin u arrestua me dhunë nga policia. Ai është djali që është arrestuar. Dhe këta e morën pastaj, e propaganduan, e nxorën. Doli dhe ky ministri i famshëm i ri, i cili nuk ndryshon nga ministria e kaluar, me këto shohut që bëjnë edhe që mundohen turbullojnë situatat apo perceptimin e publikut për protestën e partisë. Me që jemi të protesta dhe të flamujt, u pa mbajtja e flamujve gjerman në protestën tuaj të fundit? Zgjedhje protestuesve, simpati. Okej, zëvendësuan amerikanët, flamujt amerikanë, apo ishin dhe amerikanët dhe gjermanët? Flamujt nuk janë protokoll. Nuk janë që do zgjidhen këto dhe nuk do zgjidhen këto. Janë dëshire njerëzve që i mbajnë, gjithmonë i kanë mbajtur protestat e Partisë Demokratike. Po ka një simbolik, besoj, kam përshtypjen, apo jo, nisur edhe nga takimet që kolegët tuaj kanë zhduar në Gjermani, parashtrimi situatës të Shqipërisë atje, reagimet. Jo simbolik, sepse simbolika është kur vjen e organizuar, simbolika është e menduar, kurse simpatia është spontane, vjen nga njerëzit në raport me zhvillimet politike. Dhe këtu duhet ta mbajmë ligjërimin, njerëzit duke ditur që ndrimet që nuk lidhen vetëm me momentin politike. Gjermania, jam thënë dhe në studio të tjera, është pro-shqiptare, nuk është filoserbe. Ndoshta shtetet tjera, nuk është domosdoshme t'i themi sot, kanë më shumë anësi nga Serbia sesa nga Shqipëria përgjatë historisë. Dhe Gjermania, Austria kanë qenë kompakte në qëndrimin e tyre, kanë qenë dhe janë pro-shqiptare. Dhe vlerësimi është dhe për qëndrimet që janë mbajtur edhe në Këshillin e Europës, edhe në kritikat drejt për drejta drejtuar Ramës, drejtuar qeverisë dhe nga kërkesa që ato kanë në raport me çështjen Balluku dhe mos tolerimi i goditjes të drejtësisë nga Rama në mënyrën se si Rama po mundohet ta bëjë dhe se si po mundohet t'i shpëtojë drejtësisë vet ai, sepse nuk është halli ke Balluku. E gjithë kjo situatë krijon simpatinë dhe Dhe njerëzit zgjedhin të mbajnë në duar flamujt gjerman. Po kjo, mendoni se u kthye pak në bumerang për ju, lidershipin e Partisë Demokratike, kur kanë parasysh reagimin që erdhi pastaj nga ambasada gjermane, ndoshta ata u mërzitën që pan flamujt e tyre të vazhditeshin atë protestë dhe jo, nuk e parashtroj kështu. Sepse dënuan dhunën, apo jo, ju e dini? Dhunën ndaj personave dhe ndaj institucioneve. Ndaj personave ishte ndaj liderit opozitës, ishte ndaj njerëzve protestuesve që u arrestuar në mënyrë brutale, madje u goditën, ishte edhe ndaj deputetëve të Partisë Demokratike dhe ndaj institucioneve. Institucionet janë godina. Godinat, më thënë, mbeten godina, po njerëzit lëndohen. Kanë pasoja, folën bashkë, më thënë, si ishte gjendja e liderit opozitës,
Dhe më shqetësuese është si është gjendja e qytetarëve, se pak a shumë ne kemi një lloj mbrojtje, domethënë, edhe kjo na krijon lehtësira për një qytetar është i zhveshur nga mbrojtja, nga goditja, nga shkopi i gomës, nga brutaliteti i policisë dhe shqetësimi i ambasadës gjermane ka qenë pikërisht kjo. Pra kishte një deklaratë diplomatike që ruante këtë ekuilibër dhe janë në vazhdim e shumë deklaratave, dhuna jo, sepse nuk është çështja që u hodhën disa molotov. Shqetësimi është përshkallëzimi i mtejshëm, prandaj hidhen dhe deklarata të tilla, sepse gjithmonë është ai ballafaqimi, po në vendet e tjera evropiane a ka protesta dukshme? Po, më dukshme se këto që ka organizuar PD-ja? Po, sepse i kemi parë, janë transmetuar live dhe janë shprehje demokracisë. Një demokraci fiket në qoftë se ajo nuk ka protestën atyre që kundërshtojnë vendimet caktuara, qëndrimet caktuara politike, atyre që kërkojnë ndryshime politike, sepse demokracia ka dinamikën e vetë, jo vetëm brenda afateve kohore zhvillimit zgjedhjeve, por edhe afateve jo kohore të keqeverisjes, kapjes në korrupsion, sepse përmban moralitetin, sikurse ka kohën ligjore, ka dhe kohën morale, dhe koha morale prevalon mbi kohën ligjore, por nuk bëhet fjalë në Shqipëri për kohë morale, sepse kudo të kishte ndodhur 1/10 e këtyre gjërave që ka ndodhur me këtë qeverisje, do kishte dorëheqje, do kishte zgjedhje të parakohshme në një vend evropian, meqense krahasimet bën dhe i thonë stop dhunës apo stop kësaj. Hajde ta bëjmë krahasimin nga themeli. Kush është shkaku i protestës, kush është shkaku i revoltës dhe i dhunës, se nuk janë protestuesit. Nuk doli opozita, u kujtua në një ditë bukur të lumtur në Shqipëri dhe tha unë do dale dhe do protestoj. Ka një shkak dhe nëse ne duam deklarata të forta që të eliminojnë pasojën, duhet të eliminuar shkaku, jo pasoja. Dhe shkaku kush është keqeverisja, është ky Rama, është ky korrupsion. Me këtë përmbajtje, me këtë formë që keni gjetur, me këtë aksion opozitar. Po, kë formë ka tjetër një opozit, kjo shqiptare, apo e Partisë Demokratike, apo një opozit tjetër në një vend tjetër. Kjo është forma, është arma kryesore. Është protesta juaj, është shtatkombëtare, zoti Boçi dhe s'ka si sinjal për largim të kësaj qeverie. Po, ka dhe element tjerë, Ola. Po, është parlamenti, nëse është i pavarur si pushtet, është i pavarur parlamenti, nuk përcaktohet varësia nga shumica. Shumica ka autoritetin e marrjes vendimeve në të mirë të vendit dhe jo në dëm të opozitës. Parlamenti është hapësira ku opozita duhet ketë vendin e vet dhe të drejtën e vetë nëpërmjet komisioneve hetimore. Sa komisione janë ngritur nga 2021, kam qenë unë tek i fundit i inceneratorëve, deri tani 2026, 5 vite asnjë komision hetimor. Po, dhe ju keni ndërmarr hapat e nevojshëm më pas. Po mocione me debat, po i kemi marrë, por a ka komisione? Po, a kanë qenë rezultative e kanë fjalën? Ja pra shkaku ku është, shkaku është ke rrëmbimi i institucioneve. A ka sot drejtësi në Shqipëri? Jo fare. Po pse nuk ka drejtësi? Drejtësia ka rënë, sepse po drejtësia vepron sipas sinkronizimit të pushtetit. Me keni fjalën dhe me ato që ndodhi me Irena Gjokën? Po jo vetëm me Irena Gjokën, është një pjesë e vogël e drejtësisë. Po mënyra si janë menaxhuar inceneratorët, mënyra si janë ngritur akuzat politike, mënyra si sillet drejtësia me Ramën që del kudo në 16.000 faqe del më shumë se Balluku. Mënyra si u sollte Ballukun. Kërkoi pezullim nga detyra, po pse masa administrative kërkon spaku, se kjo është çmenduri? Po pse korrupsioni me miliarda nuk është krim i nivelit lartë? Është krim baras me vrasjen, po krim. Kështu është trajtuar. Kështu do ishte spaku, që fëmijët tanë do i adhuroshin, kriminalët do fshiheshin, ndërkohë që askush nuk fshihet, gjithçka bëhet në sytë tyre, sytë publikut, grabitet, vidhet, vritet dhe drejtësia nuk keni besim te drejtësia. Te drejtësia të vetën e bëri, pavarësisht se parlamenti nuk e dha autorizimin. Bëri sikur bëri të vetën për mendimin tim. Ky është mendimi im. E kuptoj. Bëri sikur bëri të vetën. Pse e thoni këtë? Çfarë keni parasysh? Deklarimin e Ramës kur thotë që akuza flet për korrupsion, po flet për pabarazi tendera. Jo vetëm deklarimin, mos veprimin e spakut. Momentin që Rama deklaroi dhe formuloi akuzën që duhet ta formuloj spaku, atëherë pas ka gjetur kreun e spakut tek Rama vetë spaku. Sepse të nesmen duhet dilte me deklarat kur shpërdorimi i detyrës ka shifra të caktuara, benefite personale, 300 apartamente, se spaku i ka thënë, nuk i ka thënë PD-ja 300 apartamente. Atëherë është korrupsion. Doli pa vërtet ajo, jo, është 300 apartamenteve. Përfitim personal në komunikimin që ka pasur me Berberin,
ku doli e vërteta? Se ne vërtetën po kërkojmë edhe bashkë këtu. Dhe unë po them një pjesë të vërtetës. Unë nuk presupozoj që unë jam ai që zotroj, disponoj të vërtetën, por i referohem përgjimeve që kanë dalë. A ishte përgjimi dhe a është verifikuar, a ka hetim? Një pjesës ka dalë. Pse se publikoni ju si opozit? Atë dosje, 16 faqe, pse nuk e publikoni ju? Një minutë të sqarojmë këte, kur është përdorimit e tyres, po e përsërisim. Fakt, ka vlerat tilla dhe ka përfitime, benefite, e shkruan ligji këtë, jo unë, atëherë është korrupsion. Dhe me njëherë Spaku, që ta çojmë deri në fund, mund dilte të nesmen për gjatë këtyre ditëve, sa kohë ka që e ka marrë vendimi Ramas. Është Spaku ku është, domethënë, a është Gjokundi, është pyetja, është Gjokundi, ka marrë një leje Gjoja për zbërtimin e aparateve. Po pse aparatet e tjerë me leje ka zbërtuar nga GKK-ja, ndërkohë që i ka bërë me vullnetin e tij dhe në bazë të legjislacionit që ja jep këtë drejt, pra ku është, pse nuk vepron? Pse ndërton opinion, sepse spinon opinion që ne do bëjmë namin, do arrestojmë, do bëjmë te dhe e mbam pezull situatën. Kur kërkoj dhe pezullimin e futin kalenda greke, a ishte programuar apo jo, apo ishte në entitet juridik, unë këte nuk mund të them, por situata është kështu dhe nuk është pyetja ime, është pyetja çdo qytetari. Ka kohë që nuk gjon se kush është Spaku. Në Spak shifet që shkon vetëm Berisha, që dhe ai ka imunitet, është me imunitet Berisha, dhe shkon, është detyrim paragjitje, është mas arresti, si po atëherë si mund të ketë dy standarde Spaku? Spaku pse s'reagon së paku për çështjen e zotit Berisha, ti thoj, mos hajde më, sepse tani imuniteti nuk është vetëm për Ballukun, është edhe për zotin Berisha, ose pas kënë imunitet deputetet. Kush është imuniteti? Ai që goditet Xhelal Mziu me shkop gome në mes Tiranës, se po mbron një protestues qytetar, ai është imuniteti. Apo imuniteti është vetëm për këta që kryen krime, ta janë të imunizuar, kurse Xhelali që është në bulevard për drejtat e qytetarëve, për drejtën e opozitës, ai duhet goditet dhe zoti Berisha, kreu i opozitës, të targetohet dhe të goditet, i targetuar se njeh njeri, se njeh polici, jo është urdhri që dhe komanda. Kush ky Spaku që veproi, që përdori atë drejtën, atë peshoren që qënka e barabartë, çfarë peshore përdor Spaku? Dhe kjo është drejtësia me dy standarde, drejtësia me dy standarde dhe situatë. Po kjo është një rane medaljes. Tregon qartazi që të çojmë logjikën deri në fund. S'kemi as parlament, as drejtësi, as institucione. Kemi krizë pushtetesh. Ekzekutivi ka kapur gjitha institucionet kush janë, vendimet ku merreshin, ke zyra Agasit, ku merreshin, në zyrat e shtetit, ku merreshin, ke telefoni berberit merreshin gjitha vendimet, në zyrat e shtetit merreshin, në zyrat e infrastrukturës, i ministrisë, jo. Ku merren vendimet e tjera? Nëpërmjet KPN-ve, nëpërmjet interesave, benefiteve, vetë Rama ka thënë, po, unë kam stimuluar dhënien një investimi publik me duke shprehur hapur krimin që ka bërë, është krim, trafik interesash, ndikimi palishëm. Është dënuar 5 vite Sarkozy për këtë, për çështjen L'Oreal, edhe çështjet e Libis, por çështjen L'Oreal e pati të parën për ndikim palishëm. Atëherë pse nuk merret i pandehur? Ke inceneratorët, a ishte Rama që mori 17 vendime, pse nuk u mor si person dieni dhe pastaj i pandehur, po vazhdohet me akuzat tash Afusin dhe Benametajt, që ka refuzuar të firmosi 4 herë, 5 herë. Dhe kjo është çështja, kanë rënë dhe të gjitha institucionet dhe në rastin konkret, atëherë kush është arma dhe mjeti kryesor i opozitës që të çojmë deri në fund argumentin protesta. Është elementi kryesor dhe i komunikimit politik edhe aksionit politik. Po ka rezultat, apo ka rezultat. Sigurisht që duhet ketë një protestë. Kjo ishte pyetja, protesta shtatkombëtare, qeveria nuk jep asnjë sinjale për largim. Nuk jep sepse s'ka moralitet në Shqipëri. Rama vazhdon drejt autokracisë elektorale, kanë qenë organizmat ndërkombëtar që e kanë shfaqur, kanë bërë një postim për këtë. Dhe normal një protestë nuk është buton, që e shtyp dhe ti vjen pushtet. Protestat janë proces dhe tregojnë nerv dhe qëndrueshmëri. Dhe jemi para këtij kufiri, sepse qeveria lun me shtendosjen dhe kërkon t'i dekurajojë dhe qytetarët që një pjesë madhe kanë pranuar të keqen që ekziston në Shqipëri, por dhe ata që sot protestojnë, demokratët dhe qytetarët që protestojnë, me qëllim që të vazhdojë qetë në Po, nga protesta në protest, ju keni shtim të njerëzve apo paksim të tyre? Nuk ka rëndësi fare kjo për mua. Pjesëmarrja ka rëndësi? Nuk i kam numëruar asnjëherë dhe shpesh e kam bërë këtë debat, sepse kur ka shumë, shpesh na vjen para pozitave Molotovi, Dhuna, Parrulla, Flamuri, dhe kur ka njerëz që ndoshta i numërojnë 100 më pak apo 100 më shumë,
fillojnë merren me numra. Këto janë spinime, opinionesh. Një protest nuk matet nga nervi, nga qëndrueshmëria dhe nga forca e saj. Lëvizjet e vogla që mund kenë protestat në vazhdimsinë e tyre nuk e zbejnë fare fjalën protest dhe rëndësinë e tyre, do vazhdojnë në vlerat e tyre është vazhdimësia dhe qëndrueshmëria. Kur do t'jetë protesta juaj e radhës? Së shpejti do përcaktohet nga strukturat e Partisë Demokratike. Mos harroni që PD-ja është në një aksion të shumëfishtë, sepse ka dhe një organizim të brendshëm, ka dhe organizime që shkojnë në luftën që ajo bën parlament jashtë parlamentit në institucione dhe vazhdon edhe me pjesën e aksionit politik që lidhet me protestat e Partisë Demokratike. Dhe duke patur parasysh atë që ju me të drejtë kujtuat për publikun, sulmin që pësoi edhe zoti Berisha në protestën e fundit. Ky nuk është sulmi i vetëm që zoti Berisha pëson, në fakt, në për organizimet kësaj natyre. Kujtoj disa vite më parë, ai është grushtuar teksa marshonte në atë protest. A është normale të sulmohet lideri i një partie politike, i partisë së madhe politike të opozitës? Mos vallë po bie miti i liderit? Jo vetëm që s'është normale, se ta bësh pyetjen është normale, mund duket luks. Më duket si diçka e rastit që mund ta trajtojmë në nivelet e normalitetit të anormalitetit. Është goditje brutale e qëllimshme. Është me synimet caktuara për dhënë mesazhe që Rama është drejt hapave të tij dhe është drejt vendosjes. Ati regjimi që ne themi është elektoral, autokraci elektorale, vizatohet nga Europa si e tillë, ndërkohë është akoma më i dunshëm dhe akoma më deklamativ në mënyrën se si i shpreh aktet kundër opozitës. Sepse qëllimi i Ramës për gjatë këtyre viteve ka qenë eliminimi i opozitës, edhe me vulën, edhe me mënyrat si bën diversion brenda PD-s, edhe me mënyrën pastaj si ka tentuar dhe organizuar, pse jo themi atentate kundër Berishës, sepse edhe goditja nuk ka qenë lehtë për t'u përballuar, pavarësisht kush është zoti Berisha, por edhe targetimi me atë lloj mënyre të drejt për zotin Berisha, mund të parashikoshin, por pasoja, por është vetë karakteri, forca e tij që, dhe kjo është e vërtetë, sepse është live, nuk është se po e them unë në stilin politik, por është një e vërtetë. Por të dalim tek ajo, janë sulme të organizuara. Ky është mentaliteti i Ramës dhe profili i tij psikopolitik, që kërkon të eliminojë kundërshtarin dhe ta eliminoj nivel politik, por tani ka kapërcyer nivel fizik dhe këtë kërkon të arrijë. I ka gjitha resurset, burimet ta bëj, i ka sepse ka shtetin, ka krimin, i ka fuzionuar bashk, nuk dim ku fillon njëri, ku mbaron tjetri, ka shumë kollaj ta bëj një gjë të tillë dhe po e bën, s'pastroj rrugën e vet. Ky është qëllimi. Pra nuk ka lidhje me rënien e mitit të liderit, le të themi. Po, të rënjes mitit të liderit, unë them që ajo që s'të bret forcon akoma më shumë. Se kam parasysh edhe organizimin e brendshëm që ju përmendët. Jo, nuk është shpreha ime, kjo është ajo që s'të bret të bën akoma më të fortë. Kjo e rrit pjedestalin e liderit dhe forcën e tij, apo jo. Ti referohemi ngjarjes fundit, domethënë mënyra si e përballoi zoti Berisha. Fill pas asaj drejtoi gjithë protestën, doli të nesmen në deklaratë dhe jo kushdo që nuk ka stofin e liderit e bën. Ai që ka stofin e liderit e bën dhe kjo e rrit në atë pjesën e opinionit në raport me forcinë e tij, në raport me akuzat që i kanë bërë, që vazhdojnë t'ia bëjnë për elemente kohor, cilat ai sfidon, i ka sfiduar dhe vazhdon të sfidojë. A do të ketë garë të vërtet brenda Partisë Demokratike, zoti Boçi, se ka aludime që kjo nuk do të ndodhë dhe ka një kundërpërgjigje nga zoti Saliani, pak më herët e ndoqëm edhe përmes fleshit informativ, kur tha se shpikën disa romane me vetë përjashtim në mungesë të kësaj gare brenda Partisë Demokratike. Kujtoi dhe një deklarim të zonjës Tabaku, e cila tha Partia Demokratike nuk e ka luksin të përjashtojë askënd. Tani ka garë vërtet apo jo? Unë them që garat brenda Partisë Demokratike kanë pasur vërtetësinë e tyre, kanë qenë gara konkurruese dhe normal brenda garës ka lobimet e veta, preferencat, pse të themi dhe tifozërit e veta, në një shkallë emocionaliteti më të lartë
por të gjitha element nuk kanë dëmtuar votën, vullnetin e demokratëve, i cili ka qenë i shprehur qartazi edhe në zgjedhjet e fundit, në referendumin e fundit, por që do jetë i tillë edhe në pjesën se si do zhvillohet kjo garë. Kur themi garë, atëherë dashje pa dashje jemi futur brenda disa rregullave të përcaktuara. Do thënë garë pa rregulla nuk mund të ketë. Ka garë me rregulla që plotësohen ca kushte, ka një proces që respektohet. Për shumë Saliani mund të jetë pjesë e garës apo jo? Këtë vendos statuti i Partisë Demokratike, rregulloria e Partisë Demokratike dhe janë grupi i punës, janë kriteret që duhet të plotësohen. Kushdo mund të ketë dëshirë, vi, paraqesi kandidaturës, ka asnjë kufizim për kandidaturat, por që sigurisht ka një filtrim sipas kritereve dhe kushteve. Patjetër që unë mendoj që në pjesën përjashtuese mund të ketë kufizime mandatesh apo detyrash. Pjesa e përjashtimit antar të Partisë Demokratike duhet të jetë çdo njeri që ka vullnet të jetë antar i Partisë Demokratike. Këtu pastaj përjashtimi. Pa i nuk është përjashtuar vetë. Që don. Ju e keni përjashtuar. Që don. Unë nuk thash ju dhe s'po marr rastin konkret, po flas në tërësi për konceptin. Pra mund të ketë kufizim rolesh. Një person i cili nuk ka dhënë kontributin e dur në një moment caktuar për Partinë Demokratike nuk mund të marrë përgjegjësi të larta. E kuptova, po. Politike. Si antar, ai është vullneti i tij dhe mund të jetë pjesë e antarësisë Partisë Demokratike. Është vullneti i tij i shprehur, ka disa kushte për të qenë antar, kur paguan kotën, kur është në një tregus. Pra këtu nuk besoj që ka një veprim të tillë. Kushdo thash mund të garoj, por ka disa kushte dhe ka dhe opinione që mund të kushdo. Unë nuk mendoj se pastaj nuk do bëjmë garë me 30 veta, ose kushdo. Vërtet ka dhe krahasime dhe me shtetet e tjera, po duhet masim edhe nivelin e demokracisë, nivelin e mënyrës si funksionojnë partitë politike në rrafshin juridik, por edhe në rrafshin e marrëdhënieve me publikun në Shqipëri. Dhe këto janë gjërat që përcaktojnë dhe setin e rregullave që përcaktojnë një garë në pas në një forcë politike. Por gara do jetë e drejtë, kushdo që ka dyshime, ti tërheqi ose ti rrëzoj këto dyshime, jo se jam unë ai që i imponoj, por në bindjen time në historinë se si janë zhvilluar, në zgjedhjet që kemi zhvilluar është treguar qartazi që vota ka qenë e drejtë, unë kam marrë pjesë në menaxhimin e procesit zgjedhjes kryetarit PD-s Shkodrës, sepse nga e vogla ndërtohet dhe madje, nga pjesa ndërtohet e tëra, dhe gara ka qenë model. Kandidatët bën lobimet e tyre, antarët e partisë votuan, numërimi ka qenë aty me kamera transparent, doli rezultati, shtrënguan duart, procesi mbaroi dhe sot kemi një kryetar të ri, i tillë do jetë edhe procesi brenda Partisë Demokratike. Dhe atje pati shumë kandidatë. Po pati një grup pune i cili përcaktoi që për garën, që garat të gjithë ishin në të njëjtin nivel, të vlerësuar, që garat të ishte pa atë pjesën e emocionalitetit që kalon shpesh qëndrime personale, të garohesh ndërmjet 2 personave, 3 ose 4 ose 5 mund të kemi, po një fluks i pamenduar numrash që janë shumë. Sigurisht kërkon një filtrim të kandidaturave dhe vendosin. A mendoni dhe ju si kolegja juaj se në Partinë Demokratike, Partia Demokratike në kushtet në cilat ndodhet vendi sot, nuk e ka luksin të përjashtoj askënd? Në asnjë moment një parti nuk ka luks të përjashtoj, sepse partitë janë magnete. Domethënë tendenca e një partie është forca centripete, jo centrifuge, jo të nxjerrë, por të tërheq pra në formën e magnetizmit apo të lëvizjes saj. Dhe në çdo moment një parti duhet të tërheq njerëz, të ketë antar, të ketë figura, dhe në këtë kontekst veprimet e tilla duken sikur çdojnë. Këto pastaj lidhet me interpretimin rast pas rasti sipas përcaktimit të rregullave. Thash, unë e lidh më shumë me funksionet, me detyrat, me përfaqësimin sesa me çështjen e antarësisë, dhe kjo mungesa e luksit është permanente. Nuk është vetëm një moment, por është permanente. Për çdo forcë politike, pra duhet të gjejë mënyra forma të tilla që, por dhe antarët që marrin pjesë duhet ta dinë që kur futen në një organizatë politike, në një formacion politik, siç është
Partia Demokratike apo dikush, janë një set rregullash që janë që duhen zbatuar. Po që duhen zbatuar, sepse është vullnetarizëm mbi bazën e pranimit, nuk është vullnetarizëm mbi bazën e kapriços. E kuptoj. Është vullnetarizëm dhe unë pranoj me vullnetarizëm jo vetëm ty në këtë rreth, por të respektoj dhe kufizimet që ka ky rreth. Është vërtet është vërtet që janë përjashtuar nga ju disa njerëz që kanë qenë antar të Këshillit Bashkiak, për shembull për Partinë Demokratike, të këshillave bashkiak të ndryshëm, sepse kanë qenë pjesë të takimeve që Saliani ka zhvilluar kur ka folur për forcimin e Partisë Demokratike. Arsyetim tillë jo. Nuk ka pasur arsyetim që personat caktuar pse kanë qenë atje janë përjashtuar. Nuk ketë arsye të tjera përtej pjesëmarrjes apo organizimit të takimeve, dhe unë jam shumë i saktë ke kjo që them, dhe shumë i vërtet, mund të jenë arsye të tjera që vinë si raporte nga dega e PD-s Durrës për momentet zgjedhore që ka pasur Partia Demokratike. Dhe thash, unë vetë personalisht jam për kufizim përfaqësimi, mandati, mos në një round tjetër. Kjo përgjegjësi nuk mund t'i ngarkohet. Antarësia, pastaj, çdo njeri është antar i Partisë Demokratike. Duhet jemi shumë të saktë në këtë mënyrën e përsaktimit, se e shoh që bëhet zhurmë, spinime, cilat deformohen dhe kanë edhe impakte jo të mira pastaj në opinionin publik. Tani, ne pak më herët folëm për drejtësinë, për skepticizmin tuaj, se edhe për përcaktimin tuaj se drejtësia po funksionon me dy standarde. Unë dua t'ju jap një lajm juve, por edhe publikut. Më përsolli kolegja Klodiana Lala, me cilën do të kërkoja një komunikim të shkurtër teksa jemi në bisedë me zotin Boçi. Kushtetuesja ka rrëzuar kërkesën e Vis Berberit vetëm për masën e sigurisë. Shikuesit po e ndjekin edhe përmes fleshit informativ, kështu që unë dua të komunikoj me kolegen Lala për ta kuptuar më qartë se çfarë ka rrëzuar kushtetuesja dhe cila ishte kërkesa e depozituar më herët në këtë institucion të drejtësisë. Klodi, përshëndetje. Po ju dëgjojmë të dy me zotin Boçi, po edhe me publikun. Përshëndetje, Ola. Përshëndetje, Ola, si kurse ju e thatë, unanimisht gjykata kushtetuese vetëm pak minuta më parë ka shpallur vendimin sa i përket e Vis Berberit, i shkreu të autoritetit rrugor shqiptar, i cili ju drejtuaj gjykatës kushtetuese dhe kërkoi shfuqizimin si antikushtetues të vendimeve të gjykatës së shkallës parë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, të apelit posaçëm, por edhe gjykatës së lartë që kishte caktuar ndaj tij masën e sigurisë arrest në burg. Pas shqyrtimit të çështjes në dhomë këshillimi, gjykata kushtetuese ka vendosur që ta rrëzojë këtë kërkesë, duke arsyetuar dhe argumentuar se të treja shkallët e gjyqësorit kanë vepruar konform ligjit, sipas bindjes së tyre të brendshme dhe bazuar në prova dhe në fakte, dhe sipas tyre, pra sipas kësaj gjykate, ka patur të gjithë të drejtat për të caktuar masën e sigurisë arrest në burg ndaj zotit Berberi. Duhet theksuar se Vis Berberi është arrestuar në vitin 2024 me urdhër të prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, pas dyshimeve për veprën penale të korrupsionit, pastrimit parave dhe fshehjes së pasurive, sepse në atë kohë zoti Berberi rezultonte nga hetime që kontrollonte në mënyrë të tërthortë një kompani të cilën e ushqente me tendera nga institucione që ai drejtonte, dhe bëhet fjalë për 3 institucione ku ka patur rolin e drejtuesit, por edhe jepte tendera kompanisë që kontrollonte, të thash, në mënyrë indirekte. Po përse ky vendim i ditës së sotme kishte një interes të lartë publik e po ashtu një interes të shtuar nga media? Sepse në përmbajtje të konkluzioneve ose të pretendimeve që avokatët e zotit Berberi kishin sjellë në gjykatën kushtetuese, brenda, pra jo në dispozitiv, por brenda gjatë të parashtrimit, ata pretendonin papërdorshmërinë e të dhënave të nxjerra nga celularët e Vis Berberit. Dhe mbi bazën e këtyre të dhënave u iniciua dhe pati prova të shumta sa i përket vetë Vis Berberit për çështjen e kompanisë dhe që tashmë po gjykohet në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, por u iniciuan edhe 2 çështje të tjera të rëndësishme. Një çështje hetimore ndaj ish zëvendës kryeministres dhe ish ministres së infrastrukturës dhe energjisë zonjën Belinda Balluku, dhe një çështje tjetër ndaj kryetarit të Bashkisë së Shkodrës zotit Benet Beci. Pra, nëse gjykata kushtetuese do të kishte vendosur dhe të konsideronte si të papërdorshme këto komunikime mes Vis Berberit
dhe personave të tjerë, në rastin konkret të zonjës Balluku dhe të zotit Beci, apo personave të tjerë të pandehur, mund të vihej në diskutim apo të afektohen në mënyrë të drejtë për drejtë dosja Balluku dhe dosja ndaj Becit. Por në rastin konkret, kryetarja e gjykatës kushtetuese Fiona Papajorgji, e cila pati një komunikim të drejtë për drejtë me median, konfirmoi se gjykata kushtetuese nuk i ka marrë në konsiderat pretendimet e Berberit sa i përket papërdorshmërisë së këtyre komunikimeve apo të dhënave të nxjerra nga celularët e tij, pavarësisht se ai ka pretenduar që sekuestrimi i celularëve është bërë në kundërshtim me ligjin, sepse sipas zonjës Papajorgji, që të merrej në shqyrtim nga ana e gjykatës kushtetuese ky pretendim i zotit Berberi, që në fakt ishte një pretendim i fshehur jo i drejtë për drejtë, do duhej që ai ta kishte kundërshtuar ose të kishte bërë kërkim në gjykatën e posaçme dhe më pas kishte kaluar të gjitha hallkat e gjyqësorit dhe të kishte një vendim specifikisht për celularët e sekuestruar dhe me objekt kundërshtimin e sekuestrimit të tyre dhe papërdorshmërinë e komunikimeve. Por duke qenë se zoti Berberi nuk e ka bërë këtë kërkim, gjykata kushtetuese nuk e ka marrë fare në konsiderat. Ndërkohë sa i përket masës së sigurisë, një zëri gjykata kushtetuese ka vlerësuar se kanë ekzistuar të gjitha kushtet dhe kriteret që ndaj Evis Berberit, i shkreuar të autoritetit rrugor shqiptar dhe një ndër njerëzit më të besuar të Belinda Balluku, që tashmë është i pandehur bashkë me të në lidhje me tenderin për ndërtimin e tunelit të Llogaras e nënhetim për procedurat tenderuese të unazës së madhe, kanë qenë të gjitha kushtet dhe kriteret dhe normalisht kjo masë sigurie është konsideruar në përputhje me ligjin dhe kushtetutën. Ndërsa, për kërkesën e pavlefshmërisë së komunikimeve të gjetura në celularin e tij, gjykata vendosi edhe një herë shkurt, të lutem. Atëherë për ta sqaruar, sepse është mjaft interesante, Ola, avokatët nuk e kanë bërë kërkim të drejtë për drejtë, ata kanë kundërshtuar si antikushtetues ose kanë kërkuar shfuqizimin e masave të sigurisë të lëna në fuqi nga të treja shkallët e gjyqësorit, por kanë patur gjatë argumentimit të tyre në kërkesën e depozituar në gjykatë kushtetuese edhe një kërkim të fshehtë që lidhej me papërdorshmërinë e komunikimeve. Duke qenë se pra sekuestrimin e celularëve nuk e ka goditur në gjykatën e posaçme, sepse kjo është rruga se si mund të vihet me ankim individual në gjykatën kushtetuese, gjykata kushtetuese nuk e ka marrë në konsiderat, por kjo nuk do të thotë që Evis Berberi nuk ka mundësinë të drejtojë gjykatës posaçme. Ai që sot mund të drejtohet gjykatës së posaçme dhe të kundërshtojë përdorimin ose të kërkojë papërdorshmërinë e komunikimeve të gjetura në celularët e tij që kanë iniciuar çështjen ndaj zonjës Balluku dhe personave të tjerë, dhe vetëm pasi të kalojë të gjitha hallkat e gjyqësorit, sërish çështja Berberi mund të vinë në gjykatën kushtetuese dhe të diskutohet pikërisht nëse SPAK ka vepruar drejt ose jo sa i përket sekuestrimit të celularëve të tij dhe nëse komunikimet e gjetura në celularët e Berberit, që janë edhe prova kryesore ndaj zonjës Balluku dhe çështjes tjetër ndaj Benet Becit dhe disa personave të tjerë, janë ose jo të përdorshme sipas ligjit. Faleminderit Klodi për informacionin e përcjellë si gjithmonë në kohë reale për shikuesit. Faleminderit. Zoti Boçi, faleminderit juve. Komenti im është spari ballafaques. Rasti Berberi është i njëjti rast me zonjën Balluku. Akuza ndaj Berberit është po e njëjta akuzë edhe për Ballukun, aq më tepër që Balluku është e prorja e Berberit se komunikimet ka qenë midis tyre. Dhe në konkludim, gjykata vlerëson që masa arrestit është e vlefshme për Berberin për këtë arsye, ndërsa në rastin e zotit Balluku ka një mur pengesë që është imuniteti. Dhe ja ku është roli i Ramës, i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, që nuk lejon dhe ka bllokuar drejtësinë të bëjë drejtësi që në Shqipëri tani më jashtë pretendimeve që SPAK-u nuk do shihte as emrat as funksionet, sot vlerësimet e SPAK-ut apo të vendimeve të gjykatës jepen edhe sipas emrave, edhe sipas gjatësisë, edhe sipas funksionit. Ka njerëz të paprekshëm, ka njerëz të prekshëm. Ky është ballafaqimi. Pjesa tjetër, pastaj kjo lufta me telefonat vazhdon, ka shumë interes, çështja e Becit është në gjykat, është tejkaluar, nuk ka pas kundërshtim për çështjen e telefonave. Është menduar, po sigurisht e mori një goditje të vogël për shkak edhe të rezultatit zgjedhor edhe për shkak edhe të situatës që ka me SPAK-un, por dhe të asaj çka parashikohet ndodh. Po e Elisa Spropani ka ndonjë situatë që unë se di që largua nga drejtuesi i qarkut? Rama është, domethënë, ai që përcakton se kush do dënohet, kush lëshohet, kush mbrohet. Beci është lëshuar, domethënë, edhe po ta shihni dje në takimin që ka ndodhur e shprehte edhe portretin e tij, domethënë që është njëri që tani, domethënë, ja kanë hapur atë derën e largimit dhe nga kandidimi, por edhe derën
e dënimit nga gjykata. Për Spiro Palin kemi diskutuar, kundërshti ka pas më përpara, madje nuk e di, mund kemi qenë bashkë në studio, ku kam shprehur që ngjarjet që kanë ndodhur brenda kabinetit qeveritar kanë treguar që ka një konflikt midis Spiro Palit dhe vendimeve që janë marrë në vazhdimsi për Ballukun, qëndrimit e tyre, dhe Spiro Pali edhe në komentet që janë bërë më pas, vazhdon të ketë inercinë e goditjes politike që i vjen nga pikërisht lidhja e Ramës me Ballukun, e raporteve që ekzistojnë, e luftës brendshme që ekziston në PS, është normale që të ndodhin gjëra të tilla, por e rëndësishme është që dikush truaj qëndrimin parimor. Nëse dikush e ruan, pastaj merr vlerë edhe në publik. Ne nuk e dim akoma se situata është ende e paqartë, ka një luftë dhe një përplasje, po s'mund ta bëjmë vetëm brenda llojit. Nëse janë pa parime, atëherë janë brenda llojit. Nëse dikush ka parime, nuk është çështje brenda llojit, është çështje përplasje parimesh dhe shkëputesh nga çështja e gjykimit brenda llojit. Këtë do ta shohim në vazhdimsi. Ndofta ka dhe njerëz që domethënë i kanë qarta qëndrimet politike dhe ndoshta respektojnë dhe parime, kjo duhet parë se çfarë do ndodhi. Edhe mund sfumohet dhe të fiket, negociohet marrëveshja për hir të dashurisë për partinë, për hir të unitetit parti-popull, dikurshëm dhe tanishëm që ndodhin, kështu që mos tregojmë as entuziast, as cinik, por shohim personalitetet e njerëzve. Kam dy çështje për cilat do doja komentin tuaj, edhe pse koha ka fluturuar, do doja të ishit konciz në përgjigjen tuaj. Para ka lidhje me atë deklarim, jo jeni, patjetër, po të mos e zgjasim në analizë ka fjalën për shkak kohës gjithmonë se unë kam kënaqësinë gjithmonë t'ju dëgjoj. Marta Kos ka refuzuar propozimin Rama-Vučić. Kjo është një çështje të cilën Partia Demokratike në fakt e ka ngritur edhe më herët, e ka dënuar atë editorial. Po, shumë mirë ka bërë. Dhe ka një reagim të Marta Kos. Çfarë tregon kjo? Veprim për tu përshëndetur, por nuk është veprim personal i Marta Kos, siç mund të jenë deklaratat apo veprimet e tjera, të paktën nuk këtë konsiderat ndaj. Është një veprim që tregon në frymën e BE-s, mënyrën si BE-ja përcjell lëvizjet e vendeve aspirante në raport me kërkesën e tyre për të bërë pjesë e BE-s. Pra BE-ja mund të lejojë që të realizohen komunikime tilla jashtë interesave të BE-s dhe të krijohen hapësira të vogla ekonomike jashtë hapësirës ekonomike të BE-s dhe të përdoren strategjitë politike të BE-s në favor tezave të tyre që nuk janë teza as ekonomike, as strategjike, as ideologjike, janë teza politike të ruajtjes pushtetit të tyre në vendet përkatëse. Vučić kërkon, është në të njëjtën pozitë si Rama, kërkon të ruajë dominancën e tij në Serbi si drejtues i pazëvendësueshëm, sigurisht se Rama ka një qëllim tillë dhe ka qenë një tango e vazhdueshme për gjatë këtyre 13 viteve, tango e rakorduar, e sintonizuar shumë mirë dhe që ka mbajtur në lojë këto dy faktorë, kanë marrë dhe përkthjelje nga faktori jashtëm, i kanë marrë në dyja nivelet duke lozur basketboll me njëri tjetrin, duke hedhur topin sa njëri sa tjetri, ti je më i mirë, jo ti je më i mirë, ti bën më shumë kosha, jo po ti bën më shumë. Dhe duke lozur këtë tango, kanë arritur në një moment, por janë në një moment vështirë të dy dhe duket këtu ka filluar pastaj dhe kundërshtia pavarësisht simpative personale që mund të kenë edhe me zonën fjalë apo me të tjerë. Sot jemi tek qëndrime që janë pavarësisht përfaqësuesve politik të BE-s, te kalojnë dhe qëndrimet e tyre personale sepse tregojnë atë çka BE-ja ka si filozofi dhe si qëllim dhe nuk mund të lejojë veprime të tilla dhe veprime të tilla rigjide i shërbejnë në fakt forcimit BE-s si institucion, si organizëm politik dhe ekonomik dhe e shëndoshin dhe patjetër që BE-ja ka treguar qartësi në mënyrën se si ajo e ka qëllimsinë dhe në mënyrën se si sillet ndaj vendeve. Qëllimi i BE-s është antarësimi i vendeve, jo antarësimi i atyre që drejtojnë vendet dhe marrjen e benefiteve nga ato, sepse ka qenë tentativë për të marrë këto benefite për të ruajtur autonominë e autokracive të tyre dhe gjë që nuk është lejuar. Nuk është vetëm ky rast, ka dhe raste tjera, edhe Këshilli i Evropës ka qenë shumë i ashpër me Ramën për çështjen Balluku, ka qenë sikurse i ashpër me çështjen e protestave që janë zhvilluar në Serbi dhe ka kërkuar reflektim pikërisht dhe qëndrime të tjera nga Vučić, gjë që ka ndodhur dhe sigurisht që duket që janë sinjale të forta që dhe Ramën po e çojnë drejt këtij imponimi.
Reforma territoriale tani. Dha disa sinjale dje se do të nisë diçka të funksionojë. Kam përshtypjen që u vendos ndër të tjera edhe të nisin dëgjesat me kryetarët e bashkive. Në ç'pikemi. Dha sinjale. Tani ne kemi qenë gjithmonë dëshiruar për të avancuar. Po asgjë s'ishte bërë. Të paparajgjykuar. Kjo ishte diçka konkrete. Kërkuar, po korrekt, te kërkuam. Nuk mund të imponohet një kalendar për te vendimarrjes. Dhe u kërkua nga ne, dhe rezistuam, u ndërtua, kërkuam që dëgjesat të jenë në vëmendjen e publikut dhe të medias. Të hapura do të thotë? Të hapura edhe për publikun dhe të medias, jo 3 qarqe në një ditë se kush do të transmetohet, koha televizive në e shumë mirë, informimi publikut është shumë i rëndësishëm. Një qarqe në një ditë, shtuar dëgjesat e kryetarëve të bashkive, të përfaqësuesve të pushtetit lokal dhe vendor në komision, në thirrur në komision, dhe shtuar të gjitha dëgjesat që kërkohen nga komunitete, për cilët Karta Autonomisë Vendore kërkon miratimin e këtyre komuniteteve në rast bashkimi ose ndarje. Kërkon referendum, dakordsinë e tyre me referendum. Për ndryshe nuk duhet ndodhë. Kjo ka qenë edhe në 2014-2015 dhe nuk u bë. U kërkua atëherë nga PD-ja, rastet e bashkimit që ndodhi, kërkonin referendum nga komunitetet që a janë gati të humbasin autoritetin një bashkie, drejtimin lokal, lidhjen e drejt për drejt me pushtetin lokal dhe të atashohen në një njësi më të madhe me ato benefite që mund të transmetoshin apo të meta, gjë që nuk ndodhi, u vendos një hartë politike me kufi votash politike për të prodhuar rezultat politik që të mbanten pushtetin që është sot. Dhe ne pikërisht këtë duhet të eliminoj që çdo veprim final, sepse në fund do ketë patjetër një hartë, do ketë një hartë, pavarësisht se ne themi kompetencat, shërbimi, decentralizimi, demokracia lokale që janë shumë të rëndësishme, do ketë një hartë. Dhe kjo hartë nuk duhet jetë hartë politike, nuk duhet jetë sipas atij synimi që Rama e ka parashprehur, që duhet të zvogloj numrin e bashkive me qëllim që të rrisë kontrollin politik ndaj tyre dhe të largoj shërbimin ndaj qytetarit, të realizoj centralizim administrativ për të pasur pasoj decentralizim pushtetit. Është absurde, termat nuk përputhen edhe në përmbajtjen e tyre, por dhe në lidhjen për gjatë aplikimit tyre në mënyrën se si kërkon ti argumentoj pjesa tjetër e majorancës. Dhe unë gjithmonë kam pasur dhe këtë sfidë po e them dhe këtu, nëse flitet për kompetenca, nëse flitet për shërbime, nëse flitet për financa, nëse flitet për demokraci, kush e pengoj këtë majorancë për gjatë 13 viteve që t'ja jepte këto gjëra pushtetit lokal? Mund ndryshonte ligjin organik se i ka shumicën e votave, mund bënte ndërhyrje kalim kompetencash, jo ta aprovonte ligje se ai mbetjeve në fillim të legjislaturës që kalon në një organizim dhe kontroll qendror menaxhimi i mbetjeve, dhe veprimet të tjera nuk i ka penguar kush. Dhe kjo reforma, nëse 2014-15 kishte një logjik se vinte nga një pushtet i zgjatur i Partisë Demokratike, kërkohesh një themi rrudhje e numrit bashkive, një zvoglim i tyre dhe nga BE-ja, me synime rritjen e efikasitetit investimeve, punësimeve që sot janë dyfishuar, kishte një arsyetim dhe politik. Sot janë këta që propozojnë një reformë për shkak të gjërave që si kanë bërë vetë, dhe kjo më duket i çik e habitshme dhe absurde, kjo është edhe për publikun. Kam pasur dhe gurin dhe arrën. Ta bëshin pushtetin politik me kompetenca, shumë shërbys, me investime drejt për drejta. Por çfarë ndodh? Ndodh ajo që gjithë e dim, por që në takime tryeza, konfliktet bukur nuk pranohet. Se e vërteta është e vrasht shpesh dhe i prish atë ndriçimin e sallës. Dhe e vrashta është që sot pushteti lokal është një magazin votash për pushtetin qendror. Sa mbarojnë zgjedhjet, punësimet bëhen për votat, investimet bëhen për votat, ndihma ekonomike jepet për votat, ndahen në blu, në të kuq njerëzit, gjithçka dhe kompetencat jepen dhe merren sipas interesit votës. Kur janë zgjedhjet qendrore, qeveria qendrore ja merr kompetencën e menaxhimit të ujrave, shton punësimet, sepse këto janë pasojat që kanë sjellë deformim të qeverisjes vendore dhe të mungesës shërbimeve tek njerëzit cilët janë larguar nga territore, kanë zbrazur Shqipërinë dhe sot ne jemi në alarm të shpopullimit, kemi jo vetëm emigracion, por dhe imigracion, lëvizje të shumta brenda territorit që kanë zvogluar dhe ne kemi humbur
dhe territor, kemi humbur dhe histori dhe kulturë dhe qytetarët shprehen të indinjuar se po humbasim dhe historinë, toponimet, gjithçka të investuar si pasuri shpirtërore dhe jo vetëm shpirtërore në shekuj nga vetë ne. Po humbasim me ca vendime arriviste politike për hir të një pushteti që kërkon akoma me forma dhe marifetet të qëndrojë atje ku ai dëshiron. Kam kaluar çdo limit, po pyetja e fundit, ju lutem shkurt përgjigja. Kur është dëgjesa e parë? Është përcaktuar? Po, dëgjesa e parë është ditën e premte dhe është vendosur nesër apo të premten e ardhshme? Në datë 3. Okej. Është vendosur siç ne kemi kërkuar, do të thënë edhe si hapje dëgjes me ministrin e shtetit për pushtetin vendor në komision që tregoj që pse qeveria mori iniciativën nëpërmjet parlamentit të ndërmarrë një reformë tillë, cila është gjendja, cilat janë rezultatet e reformës 2014-15, nëse nëse janë shumë të mira, pse duhet të bëjmë një reforme që janë shumë të mira, dhe pse s'ka vepruar qeveria kur ka gjithë to probleme pushteti vendor, se i ka pasur ajo të gjitha prerogativat, të gjitha mundësit, të gjitha bazën ligjore dhe të gjithë ndërhyrjet politike dhe votën parlament për të bërë çdo gjë të mundshme. Faleminderit shumë që ishit me mua sot në emision. Faleminderit dhe ju. Shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish në pjesën e dytë të tij.